Naturalisht nuk kanë munguar në Greqi, po të marim faktin që vetëm Hakimi Jart ka patur disa eurodeputet në Parlamentin Evropian, pra folën, nuk kanë ndonjë peshë. Në Franca, edhe nuk patën ndonjë peshë më ndonjë në reagim. Këto janë thjesht për konsum të ditës, për politikën e ditës, dhe janë për është ajo lërtimi dhe të kemi gjykimin e thotë. Sot më në Greqi flasin për një shuplakë për mësa shumë madh të marë për qeverimin qytetar, e cila brenda një viti humbi më shumë se 15 pikë. Dhe kjo është vërtet shqetësuese për një qeveri e cila nuk ka patur konsiderim. Sot një qeveri e cila ka qenë e vetme në fushë dhe ka qenë njësoj si Zoti Rama, i cili nuk ka opozitë, bën çdo lloj ndajje shumë shpesh herdhute, arroganca e të folurit apo ta themi mendjemasia politikanëve, gjë e cila dukuritë fenomen edhe në Greqi që ka shqetësuar shumë opinionin publik, por të marrim parasysh që figurat më të afërta në kabinetin qeveritar apo figurat më të shkuar në Greqi kanë shprehur një arrogancë në opinion të kjo është për cilë, janë disa skandale të mëdha të cilat e kanë prekur. Pra Beleri ka ndihmuar Mitsotakis në këtë rast për të marrë disa vota nacionalistësh, jo Mitsotakis Beleris. Në këtë rast, Beleri kemi ndihmë shumë e madhe për demokracinë, sepse ishte në rrënë të lirë. Lërtëmam një element. Ndërkohë që në nëzit e kanura, që demokracinë e morë 21% dhe aktualisht, ishte në rrënë të lirë, duke arritë në 27%. Kandidimi Zotit Beleri, duke si edhe një herë në vëmëndje, diskutimin nacionalist, pra atë e kishte si strategi në zhete kanura demokracia re, frenoj rrën e lirë dhe i dha Belerit një vot, pra një ullëse në përmënërë. Por, fitoj demokracia re në zhete, nëse më të themi ftot dhe me shifra, jo, nuk ka fituar, të është në rrën e tjirë. Pasoku, më duke se kishte një rritje në këto zgjedhje, kishte një performancë më të mirë dhe si duket Siriza me liderin e ri? Pasoku patë të fishim, thuaj se të përqinjës në krasit të tëruar, por nëse i apim një gjykim ftohtë politik dhe shumë më tepër do me thënë në këtyre zgjedhjeve, nuk është e fitu, sepse fatos si Pasoku më ndjesë. Pati të gjithë fushën e saj për të vepruar, nuk ishte opozit, nuk ishte rival, pasi Siriza erdi nga një vit shumë problematik, bënda saj me dy përqarjet, nuk ishte dhe u shkupurën dy grupe të ndao, ku janë dy grupe, pra dy partijit të tjera, të dërkjo, dhe atolli kjo, kase lajki, ta likthej Sirizën gati në shifrat e kaluara, të rikonfirmoj vetën si lidri opozitës dhe pasoku thjesht të ngeli pas, duke mos arritu të kapi objektivin dhe ali forse të dytë opozitës. E u këtanë. Falenderoj shumë.